Harta e re administrative me 61 bashki ka kryuar pak në dhe brenda vetë mazhorancës. Parit Zara, deputeti Parti Socialiste për Kavajën, shprejt se nëse harta e re teritoriale dhe të jetë në këtë version, a i të dhe të dhe dhe të votoj kunder në një reagim në rjetin social Facebook. Cara bëri me dje se gjatë 24 viteve të fundit, kavajën e kanë coptuar dhe në sezona e krye vidit. Nuk do të jetë në administrimin e kavajës si që ka qenë dekada më ratë, atëherë vota e ti është kunder. Ndërko, gjatë një prononcimi për njuz 24, cara theksoj se nuk kanë dërmen të votoj dhuratën që i bëhet partive politika. Tani mund të them vetëm diçka. Nuk kam dërmen të votoj dhuratat që u bëhen partive duke shkelur mbi interesat e popullësisë kavajase. Nëse do të propozohet këj variant final, vota ime do tjetë kundë reformës teritoriale. Ndërko, Pjerin Dreo, deputeti i Parti Socialiste, e kam bështetur kolegun e ti, Cara, në një prononcim për news 24, Dreo theksuj se ndarja e re është duratet dëmshme për interesat e komunitetit. Bështes deputetin e kavajës parit cara në të drejtën e ti për të ndalur ndarjen teritoriale në dhurata e qokat të dëmshme për interesat e komunitetit. Asë një nuk ka marrë mendim, as për zonën time elektorale dhe rritanime që rrafjala. Edhe deputeti i Levizje Socialiste për Integrim, Vangel Tavo, thot për njës 24 se është pro kriimi të bashkisë kënë i spolit, por jo të bashkimit të time fshatrat e minoriteteve. Si pas Tavos, kjo shkel parime të reformës territoriale, të drejtat e njëriut dhe të minoritetit. Tavos aktëson se është pro variantit 5, ndërsa lidur me himarën, a i kërkon të meren parasysh kërkesat e banorve të saj